Sigurisht, ditët e fundit është, domethënë, dje dhe sot, probleme madhe ka ndodhur në Kruj, që është një shqetësim i madh në fasonërit, por duhet ju bëj me dije që në territorin e Republikës Shqipërisë ka 762 fasonëri subjekte. Pra është një numër jashtëzakonisht i madh. Sa janë gjëmbitur nga këto? Dhe gjatë sa kohë, inspektorati shëndetësor ka bërë një punë të shkëlqyer. Nga këto janë gjobitur 21 subjekte me gjoba shumë të rënda, që shkojnë deri në 1 milion lekë të reja. Po kështu janë aplikuar 13 pezullime të aktivitetit, ku 6 janë në Kruj, 4 janë në Gjirokastër, ku 2 kanë rifilluar punën mbasi kanë plotësuar kushtet higjieno-sanitare për të mbrojtur punonjësit nga Covidi. Në Tiranë janë 2 subjekte ku njëri ka rifilluar punë sepse ka plotësuar kushtet dhe ka marrë masat e duhura që njerëzit punonjësit të jenë të mbrojtur nga Covidi. Një pezullim është në Vlorë, edhe ai ka filluar punë mbasi ka plotësuar të gjitha kushtet për të pasë mbrojtje të fortë të punonjësve nga virusi. Tani unë jam inspektori i përgjithshëm dhe nëse domethënë kërkohet një opinion, unë dua ta them hapur dhe qartë që në ka një menaxhim të situatës bazuar vetëm mbi dhënat dhe se si ecën virusi, por në dhënat e ekspertëve, qofshin të ekspert mjekësor, qofshin ekspert ekonomisë, kjo është situata për të marrë shembull në Shqipëri. Sepse, domethënë, qeveria, kryeministri kanë lëvizur, kanë, domethënë, me orë, me ditë, duke ndjekë situatën 24 orë. Dhe me thënë drejtën, unë nuk shoh që është bërë ndonjë zgjidhje gabim. Historia që të mbyllin fasonerit, llogaritë bëjnë i vetë, 762 subjekte fasonerie, minimumi 200 punëtor, i bjen 140.000, besoj. Edhe po t'i lojmë të gjithë në shtëpi, do thotë që ne të rrisim krizën ekonomike, ne t'i bëjmë njerëzit që t'i kthejmë gjithë pastaj tek thesi i millit, po me thesi milli nuk ma njerëzit. Kështu që unë mendoj se duhet të rrinë të hapura, por me kushte absolute mbrojtje nga drejtuesit e tyre dhe nga punonjësit që punojnë.